rritet ndjeshëm numri të prekurve me virusin COVID-19 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit, janë konfirmuar 6 raste të reja nga 46 persona të testuar. Në 24 orë të fundit janë testuar 46 raste të reja të dyshuara, për cilave 6 raste janë konfirmuar me COVID-19. 5 qytetarë nga Tirana që janë kontakte të rasteve të konfirmuara dhe një qytetar nga Fieri për përsëri rast kontakt i rastit të konfirmuar. Deri në këto momente, janë testuar 778 raste të dyshuara, për cilave 76 raste kanë rezultuar COVID-19 pozitiv. Nga totali rasteve të konfirmuara, 59% e tyre i përkasin gjinis meshkuj dhe 21% janë femra. Tirana deri më tani rezulton si epiqendra e COVID-19 në Shqipëri, pasi rezultojnë 55 persona me këtë virus. Tirana 55 qytetar, Durrësi 5 qytetar, Lushnja 2, Elbasani 2, Fieri 8, Rogozhina 2 dhe Kavaja 2 qytetar. Janë shënuar deri tani 2 raste humbje në jetë. Ju informojmë se në spitalin infektiv ndodhen aktualisht 37 pacientë, 4 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive me të njëjtën gjendje klinike stacionare. Nga ana tjetër, në një lidhje direkte mjekët e infektivit ndan lajmin e mirë me ministren Ogerta Manastirliu për 2 pacientët që kishin lidhje me rastin 0, ku pas ritestimit të dytë rezultuan negativ. Forca, forca! Dhe andalim, sot jemi shtuksuar, sepse kemi dhe 2 personat që i kemi gati për të cilën nga spitali. Ky është lajmi i mirë. Gëzimi është befalësh, edhe për ata me pushëruar, që është me nësishme, dhe dyta dhe për ne që në gëzon që puna e kryer dhe tani në da 2 rast të suksesu. Ju lumët. Sigurisht që kemi pritje, edhe për punë të mire, për të gjithë të bëjmë maksimumin e mundshëm për të shërbyer dhe në fund. Ekipi mjekësor i spitalit infektiv shfrytëzoi rastin gjatë komunikimit me Manastirliun për të bërë thirrje qytetarëve të qëndrojnë në shtëpi, pasi vetëm kështu mund t'ja dalim. Ne në shërbim, popullin në shtëpi. Ne në shërbim që ta fitojmë këtë veti. Faleminderit doktor Resha. Ju lutem. Ky është mesazhi. Ky është mesazhi dhe unë dua që t'ju inkurajoj edhe ju përqafoj fort. Nga larg, fizikisht jemi larg, por me zemër dhe me mendje jam aty dhe jemi bashk. Ministria e Shëndetësisë ka vënë në dispozicion linjën e gjelbër falas të numrit 0800 20 20 për çdo qytetar që kërkon informacion apo këshilla në lidhje me COVID-19, po ashtu edhe numrin unik të urgjencës kombëtare 127.